Filloi realizimi I planit detal të qytetit të Gostivarit me deportimin e rrugës për të kaluar nga rruga e Dibrës në lagjen Dutllok, plan I cili realizohet fal vendosshmërisë dhe vullnetit të kryetarit Nevzat Bejta, që ka qenë një sfidë e cila ngulfati Gostivarin për 50 vite, rrugë që I ka zënë frymën qytetit. Së pari do të largohen 4 objekte që janë ndërtuar në trasën e rrugës, që më pastaj të nxirret leje ndërtimi për rrugën dhe të pasojë ndërtimi I urës që do të lidh rrugën e Dibrës me lagjen Dutllok. Për të parë punët nga afër, në teren që ndroi edhe kryetari I komunës së Gostivarit Nevzat Bejta, shefi I kabinetit Bashkim Hasani dhe udhëheci I sektorit të urbanizmit Jeton Salii, të shoqëruar nga banorët e lagjes. Edhe shumë qytetarë të tjerë nuk do kenë nevojë që të hynë në mbrendit të qytetit, që të krijojnë ndonjë kaos në komunikacion, do të kalojnë nga kjo rrugë. Kjo rrugë do të na kapë një vlerë të madhe, afër 1 milion euro. Me banorët e lagjës që ju prishën shtëpijat, kemi gjetur mirë kuptim, aty ku ka mundësi dhe kemi mundësi si këshillë komunal dhe si komunë do të mbulon shpenzimet e banorëve të cilët nuk duhet të ngelin në rrugë.